Emaneti cilën e ka marrë Bashkia Islame e Republikës së Kosovës për shpërndarjen e miqit të kurbanëve, po shkon në vend dhe është duke u realizuar. Tani ka filluar shpërndarja, procesi shpërndarjes së miqit të kurbanit 2024 dhe jemi në proces, çdo gjë është duke shkuar sipas rregullave dhe sipas normave të cilat janë duke u kërkuar, që duhet të bëhet transporti me frigotransporter. Miqi është i ngrirë në temperatura minus 20 gradë. Jo vetëm kjo aksion, po kjo lagje ka nevojë për shumë aksione tjera. Ne po duhet ta falenderoj Bashkinë Islame me shoqatën Breqeti, sepse nuk është hera e parë që ndihmojnë lagjet tona, është hera e disa ta me radhë. Kështu që edhe për këtë herë falënderit shumë, sepse komunitetet Roma Shkalia Egjiptian din ndër komunitetet më të varfëra dhe kanë nevojë jo vetëm për mish kurbani, por kanë nevojë për shumë gjëra tjera. E falenderoj shoqatën Breqeti që çdo herë na ofron ndihmë për dy bajramat edhe maxher. E falenderoj për që po na ofrojnë ndihmë për skamnor edhe për jetime për gjithë neve qytetarëve të komunitetit tonë. Si ne për festa, si jashtë festave, na ofrojnë ndihmë shoqata Breqeti, ju falenderojmë shumë. Na jemi të kënaqur që në shumë falënderim për jonë juve, na jemi të kënaqur që nuk ka kur për probleme. Për të tana me tana, na kanë bënë një edhe inshallah gjithë ja kthejmë më të mira.